Do ju rrëfej historin të rënditset një poeti, ka qenë lidhur me pranga, më shumë se me tjertë ai flet me veten, i ngujuar brenda mureve të qelis, si në fundin e ferrit, zemre njëriut mund të plas nga dëshpërimi, plagët e trupit durohen, të shpirtit jo, ato dhembi njërësat largohesh nga kjo botë ndyrë. Imaginata e shpintet e familje mbetur largë, nëna që zvinte të gjumë në sy, nxënë si t'ju kishte folur për Nolin dhe Naimin, dhe përsëri shkruante vargje, fillimisht në memorien e tronditur, pastaj në letër. Ku mundej? Është Visargjiti, dhe e dini si shprehet. Nuk duroheshin poezitë e dashurisë, pa një dashur. Ishin si përqafimet e pardesysë, si ato rreth përmes hekurave, larg. Ndërsa poetët e tanishëm, ata që shkruanin Tiranë, dukej se nuk e kishin idenë vuajtjes, shpirt për zënë. Përsërisja poezinë e drejtua gollit për nënën, Hatixhen e Urt, nga që ishte edhe kushrirën me nënën time, edhe rënkoja së brëndshmi, më kishte marrë mallin për jashtëpun e saj. Mbahu bre, mos kider, burgu për burra ash, do të më thoshin poet nga Kosova, Shkreli, Podrimja, Vinca, që kisha mundur të lexoja, thërrisja në heshtje, thirrja ishte si ndime e shpejt, po nëna që bënde largë të birit. Fjalët e saj ka sjell autorja Jola Alimemaj në publikimin e saj të shekulli, janë drithruese, bujuni kurrështar dhe dëgjojni. Me të marrë haberin e keq se më arrestuan djalin e vogël, thash se luajta nga mend, e kisha andej largë në kukës, mësues maleve, qeq tani, korba unë, o zot, mos i lërë të ma torturoj, mbaju adorën, thash të hidhesha nga dritarja, atë rrotat e makinave, po i druhesha shtëpis, fëmijve, djalit në burg. Nuk na i ndan burgjet, që u shofshin, as e dinim pse arrestuan dhe as na rrëfenin, nga t'jambani. Lushnja bënti si kur s'din dhe gjë, do shta s'dinin vërtet, dhe qerdën dhe na kontroluan ca civil, i diat komunales. I morën djali 39 fletore blokje me vjersha, e me ku di unë se të shkruan të e zeza, kysh jam gjallë. Prandaj do t'ma këtë zonë thash, të ikim në kukës, po ku, në degën e punëve të brendshme, kalli flamën si i thonë, po ata zbëjnë pa urdhrin e Tiranës, dridhesha si purteka, qaja, kujtoja burgun e burrit, e njihte gjithë qyteti, i nderuar, e donin, shkruante dhe dilte në skenë, në teatr, po ku pyesin këta, luftë klase u lërin, duan gjatë, i kam suar ai sojsëzi, Stalini, që janë zjertë kocka të tjeni, plaçkat e tim shoqi, që mi kthenin kur i qoja bukën, që s'ja jepnin të poshtrit gjë për gjëje, i gjeja me thonjë brënda, me dhëmë të përgjakur, të shkullur me darë, si që torturonin, mi tha vetë më vonë se qoti, por u bëri balë, kunatin më vranë, e hodhën shkallëve gjatë hetuesis, arsimtar ishte, se ata të grupit deputetve do të lidheshin me të, kështu thoshën, a zvarë që dihet. Ate që kisha si vla e si baba, që më rriti mua, i jetimen e pushkatuan, prefekt në gostivare të tovë kishte qënë, as varri si dihet as ati. Po varrësh kudo, tani morën djali, pse, korba unë, vjersha bënte, zbënte gjërat liga, dhe i ka me një frymë në Tiranë, po aji pse lajmëroj që t'ja hiqin vjershat në revista, dhe mik, pse kështu është miku, se po t'i dilin mbas ja letësonin dënimin, a ja bënin më të rënde, ku i dihet? E desha të thosha shkrimtarve që donë të djalim, që kishin emër, që aji, e që të thosha gjanëm. Dritron e kam edhe kushri, kryetari shkrimtarve është, i partis me autoritet, i vete drejte në shtëpi, të ka i palatin në qendër, ku bista që i thonë, me arkitektin në burë. Trokëliva ndërë hert në mëngjes, si kur ndjeva hapat e Hatixhes, së më së dritroj, më pritën mirë, me pije e kafe, rrimë më thanë, u qava halë, dritroj me zifliste, se dija e dinte, por u trondit. Nuk të futin kotë në burg, më tha, marin informata, shokët t'i zgjithte, vjershat ja kam lexuar, më kanë pëlqyer, po ashtu janë vjershat, si duash, të mira, të këqija, do të shkoj dhe të prokurori përgjithshëm, do t'i them. Dritroj përpiqet, por s'ka ç'bën, tha sa dija e shokja, kur mbetëm vetëm, ja, unë kam një njeri unë tim në burg, dhe ordiner, por se nxjerë do, ne ja dham dorën, por ai i ka e hutuar, ma bëni halal shqetsimin u thash, të na vish sa her duash më thanë, ne ju duam, mora urbanin për në kino studio, kisha i Lirianin me vete, si ku i gjëja do të unë, Tirana është bërë madhe, kërkova bashkim shehu, të birin e kryeministrit, shkrimtar, në vërsën e djalit tim është, e donde i mbirë, pavarësisht se me meti nga kalte datën, na shoj me partin, a i është më thanë,
Se zbriti nga autobusi e ndala, ja thash, i erdi keq dhe u zbardh në fytyrë. Atje ku ka hyrë tani ai, vazhdoi, unë s'bëj dot gjë, e kam të ndaluar, të pamundur. Po më pyetën, do të flas mirë, ashtu si që kam njohur, dhe u ligështua në fytyrë, më përqafoi. U vra jati, veta e vran dhe e futën në burg, se di, a është takuar me Timbir, i shkreti. Shkova prap në Tiran, kërkoja Ismail Kadaren. Më than kur vinte në atë kafenen e shkrimtarve, klub balidhje, se si janë Gladis do temrin, ku mblidhen dhe lafosin dhe pin kafe, e di atë palat, ati është martuar edhe mbreti ynë. Prita ca më lartë të ksheshi, unë gjita më lartë, po vjen më tha Iliriani, kje kisha në kra. E ndala vetë, ja tha shalin, unë di ngusht, mu vri dorë në supë, mbahu më tha, që të mbahem i thash, dhe ku, u këthyë nga e shokja, i tregoj për mua, se si më vështroj ajo me dëshpërim si ca ikona, si jam në gjëndje të ndimoj dot, besom, jam vetë keq e se di kush mund të bëj tani, po më thoshte ai. E takova kryetarin e lidhje shkrimtarve, unë smundem se, më tha, bëj durim, dhe bëftë mirë zoti, pastaj më përqafoj, sa e donë të djalim, për mes lotëve pash nga statuje e madhe e Skënderbeu, ti lutesha ati, do shta ishte më pak ingurt se njerëzi, por përse më bande atë shpat? Ngrita kokën nga qielli, lëvizi, mu rrotullua, sa largë është zoti nga ne, ma ka harruar, por si prishëm në kishat dhe gjamit, jo, por shteti komunistve, që u përmbyste i zënd në në vete, zvëndësuan kishat dhe gjamit me komitete partije dhe komitete ekzekutiv dhe në ekzekutojnë, e ndimoft të zoti, më kishte thënë Kadereja, mirë, mirë, po ku ta gjëja, e di që është i madhë, aty kemi shpresa, a ish mu shullimi unë, por këta se lënë në zotin, sepse s'kan zot. Jeta është e shkurtër e këta ta shkurtojnë më shumë, por unë s'do të vdes, do t'i lëm janë së mundje dhe kusuret e mija, do të mbaj gjallë Timbir, çmosin do të bëj. Edhe a i shkruan prap në burg, fshehur azi, urua ma o zot, atë dhe vjershat e ti. Ja pra, të ishin fjalet përgjuruese të nënës Visargjitit, ndërsa vetë poeti pasi doli nga burgu, sërish i silleshin rrotull hijet e frikshme të sigurimit. Operativi kërkon disë çfar mendon armiku i klasës, prandaj takohet me poetin dhe e pyet, kush të pëlqen më shumë, Dritroja apo Kadareja? U hotha i qithirë herë pas herë shef, me ndjesin se po mi gjendte tela. Edhe ne lexojmë ca shtoi, por s'na lën punë të shumta, armik ka shumë, me gjithë punën e madhe duku se i bën partia ata shtohen. E pe që ishte ti e shani, ti si e më tani, po s'më the, kë pëlqen më shumë, Dritron apo Kadaren? I lexoj të dy, me kënaqësi i thash. Faleminderit.